Ju përshëndesi gjithve, mirë se vini në përballje. Të dielën e 4 gushtit, Himara do të shkojë në zgjedhje. Partia Socialiste, mëngjesin e sotëm, pas mbledhjes së kryesisë, ka zyrtarizuar kandidatin. Bëhet fjalë për Vangjel Tavon, aktualisht prefekt i Qarkut të Vlorës. Do të jetë pikërisht ky kandidati zyrtar i Partisë Socialiste në zgjedhjet e 4 gushtit. Nga ana tjetër, në kampin opozitar, në Partinë Demokratike, ende nuk ka një emër sa i takon kandidatit që mund të garojë në zgjedhjet e 4 gushtit, megjithatë emrat e parë kanë filluar të përfliten. Për këtë do të diskutojmë ditën e sotme për të kuptuar se çfarë do të ndodhë në zgjedhjet e Himarës. Është një bashki në fakt që ka shkaktuar shumë polemika, qoftë në jetën publike, po edhe në ato politike. Unë ju ftoj që në këto momente të ndjekim së bashku edhe materialin e përgatitur për këtë puntatë të përballjes. Më pas rikthehemi për diskutimin me të ftuarit. Socialistëve ju deshëm vetëm 25 minuta në mbledhjen e kryesisë për të zyrtarizuar kandidaturën e tyre në zgjedhjet për bashkinë Himarë që do të mbahen më 4 gusht. Vangjel Tavu, i cili vjen nga radhët e minoritetit grek në Shqipëri, ish minister dhe ish deputeti LSI-s për disa legjislatura, u votua nga kryesia e Partisë Socialiste si kandidati i tyre në garën e Himarës vetëm 2 ditë pasi presidenti Begaj dekretoi datën e zgjedhjeve. Emri i Tavos nuk erdhi surprizë, por ishte përfolur si kandidatura e mundshme e socialistëve që në momentin kur u emërua prefekti i Qarkut të Vlorës. Kryeministri Edi Rama, i cili drejtoi mbledhjen e kryesisë, nuk dha asnjë koment për mediat, duke e lënë sqarimet për këtë çështje sekretarit të përgjithshëm të partisë së tij, Blendi Klosit. Figura Vangjel Tavos vjen si një figurë e cila është një figurë e njohur politike, njohur si asaj zone, asaj në krainë, dhe pashu vjen nga një disa betejë elektorale, gare elektorale, të cilat e kanë përgatitur atë për që një kandidaturë shumë e përshtatshme dhe për pashtu një kandidaturë përfaqësuese atij komuniteti. 4 gushti është shumë afër, do të kemi një garë të qetë elektorale dhe ne shkojmë për të pasur një rezultat jashtëzakonisht pozitiv në bashkinë e Himarës. Vetëm pak muaj më parë, më 13 mars të këtij viti, me vendim të Këshillit të Ministrave, Tavo u emërua prefekt i Qarkut të Vlorës, detyrë nga e cila sipas parashikimeve të kodit zgjedhor duhet të jap dorëheqjen për të vazhduar garën e tij elektorale. Emri i tij në krye të prefekturës së Vlorës, si ndërmjetës mes qeverisë dhe pushtetit vendor, erdhi në kulmin e përplasjeve të Shqipërisë dhe Greqisë për çështjen Beleri, parë si një nga emrat që mund të amortizonte përplasjen mes dy qeverive, edhe si përfaqësues i minoritetit grek. Edhe pse Blendi Klosi premtoi një garë të qetë, incidentet në të kaluarën nuk premtojnë kështu. Përplasja e Vangjel Tavos me një qytetar në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të Himarës, kur u votua kryetaria e komanduar Blerina Bala, është një prej treguesve të kontestimit të figurës së tij si kryetari mundshëm i bashkisë bregdetare. Ndërkohë që socialistët e kanë tashmë kandidatin e tyre, ndryshe shihet në kampin tjetër. Zëra ka se mund të jetë edhe djali i Fredi Belerit, Petro Beleri, një nga emrat e mundshëm si rivali i Tavos, por me sa duket mes Partisë Demokratike dhe PBDN-së së Vangjel Dules nuk ka ende një dakordsi. Me njërë prezentoj panelin e ditës së sotme, me mua në studio është bashkuar Razila Muslimaj. Përshëndetje Razila, faleminderit që jemi me mua. Faleminderit. Besart Logu, përshëndetje, kënaqësi të bashkohesh në përballje. Në një komunikim të drejtë për drejtë përmes lidhjes Skype do të jem dhe me analistin mentor Kikia. Ju përshëndet zot Kikia, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit. Razila, do ta nisim së bashku. Ishte një emër i pritshëm Vangjel Tavo edhe për ty, duke e ndjekur kështu edhe materialin që kishe përgatitur, po pse pikërisht Vangjel Tavo, kandidati zyrtar i Partisë Socialiste për këtë garë? Ishte një emër i pritshëm, po jo aq e pritshme mbledhja e Partisë Socialiste, mbledhja e kryesisë mëngjesin e sotëm. E kemi marrë vesh vetëm ditën e djeshme, ditë e diel, kur antarëve të kryesisë u është dërguar një mesazh për të njoftuar mbledhjen e radhës në Selin Roz, e qartë që majoranca nuk ka humbur kohë pas dekretimit zgjedhjeve për të nisur më njëherë procedurat për të zyrtarizuar kandidatin e tyre për Himarën. Ishte një emër i pritshëm sepse emri i tij ishte lakuar që në 13 mars kur u emërua nga Këshilli i Ministrave si prefekt i Qarkut të Vlorës. Që në atë kohë në fakt filluan zërat e parë se zoti Tavo do të ishte edhe kandidati i mundshëm i Partisë Socialiste, po për shkak të vakumit ligjor dhe të një ngërçi që nuk e bënte të mundur, le të themi, kristalizimin e gjithë situatës nëse socialistët do të
shkoni në një garë, pra bashkia Himarës do të shkonte sërish në zgjedhje apo jo? Zoti Tavo, i pyetur në fakt vazhdimisht për këtë çështje, e ka mohuar, pra jam emëruar si prefekti i qarkut të Vlorës dhe nuk ka dashur të jap më tej komente. Por ditët e fundit me qartësimin e situatës dhe me zgjidhjen e këtij ngërçi, situata është e qartë, zgjedhjet u dekretuan, palët do duhet patjetër të shkonin në zgjedhje me kandidatët e tyre dhe majoranca e ka pasur, le të themi kështu, një as nën mëng emrin Evangjel Tavos, edhe për faktin se vjen nga radhët e minoritetit grek, sepse duat kujtoj këtu që Zoti Tavo u emërua në kulmin e përplasjeve mes Shqipërisë dhe Greqisë, përplasjeve diplomatike, përplasjeve mes dy qeverive pikërisht për çështjen Beleri. Dhe fakti që Zoti Tavo është pjesëtar i minoritetit grek, ndoshta do ta amortizonte përplasjen mes dy vendeve për t'i dhënë kështu edhe një mesazh palës greke se ne nuk kemi asnjë gjë kundër minoritarëve dhe përballë po ju vendosim sërish një minoritar, sido që të rrjedhin zhvillimet dhe si tjetë dinamika e kësaj çështje. E kuptova. Kikia, për te të gjithë procesit edhe polemikave në fakt që ka patur, duat kërkoj një koment par pikërisht për emrin e Evangjel Tavo si kandidat zyrtar i Partisë Socialiste. Ju e prisnet? Evangjel Tavo ka kohë që është saktuar si kandidat, që përse u ri tërhoq nga Partia Socialiste në prefekturën e Vlorës, pra si prefekt, ishte një katapultim i paramenduar për ta afruar atë me zgjedhësit në bashkinë e Himarës, që është pjesë e qarkut të Vlorë. Kjo ndodhi që kurse u nda mendja me fatin e Belerit, dhe thjeshtë socialistët po përgatiteshin për gjetur njeriu në duhur që do mund t'i binde himariotët në madjen e votës, pasi zgjedhjet e dyta nuk janë kaq të lehta, jo thjesht politikisht, por edhe për faktin se ato vinë pas një votat e konfirmuar edhe zyrtarisht në majorancë për Belerin, dhe që socializo i duhe një njëri që të ishte i afërt edhe me atë që po e quajmë komuniteti grek, edhe një kandidatur që të mos ishte le të themi e papranueshme në thojza, sepse nuk ka pse tjetër pranueshme edhe për politikën greke, cila ka qenë qartësisht agresive ndaj Tiranës zyrtare pas çështjes Beleri. Kështu që u rikthye, u gjet Tavo pasi kishte kohë që ishte tërhequr nga jeta aktive politike, i cili edhe pse në momentin kur u emrua si prefekt e mohoi që ai do të ishte një kandidat për bashkinë e Himarës, gjithsesi ishte një gjë që lexohej qartësisht në strategjinë politike të Partisë Socialiste dhe tani thjesht Okej, është zgjedhja e duhur pra në gjykimin tënd? Është zgjedhja e duhur? Unë besoj që po. Okay. Tavo është një politikan karriere, një njeri që nuk bën pjesë tek njerëzit konfliktual në aspektin politik. Tashmë është bërë të duket si hariq i madh të gjesh një politikan që nuk ka mbikurriz akuza për afera korrupsioni. Tavo nuk bën pjesë tek ta njerëz, nuk ka çështje të hapura, nuk ka qenë i dënuar, akuzuar, hetuar, gjykuar e kështu me radhë. Kështu që përbën një risi në këtë drejtim për gjetur një njerëz që një politikan që nuk ka akuza korruptive mbi supe për t'ja ofruar qytetarëve të Himarës si kandidaturë për të parin e qytetit. E kuptova. Logu, duaj që ndalemi së bashku, sigurisht nëse dëshiron me një koment për Evangjel Tavon, po sigurisht edhe për procesin e tërsi që nga opozita është anatemuar në një mënyrë apo në një tjetër, sa i takon ndjekjes e procedurave deri më tani. Atëherë, në lidhje me kandidaturën, duke marrë shkas dhe nga qëndrimi që kishtë mbajtur sekretari përgjithshëm i PS-s zoti Klosi, folje me superlativa, Partia Socialiste vazhdo në traditën e saj 7-8 vjeqare që ullë dhe ngren figurët për nësaj. Jo më larkë se zgjedhjet parlamentare të 2021-shit, Evangjel Tavo ishte përballë Partisë Socialiste, kandidoi si deputet për qarkun Gjirokastër, dhe ishte kjo majorancë, kjo qeveri në përmjet zgjatimeve të saj,
lokale dhe qendrore që i pamundësuan njerëzve, votuesve, për krasve të Zotit Tavo, në qarkun Gjirokastër, duke shfrytzuar ato teknikalitetet e periudhës së pandemisë, që fëse ju kujtohet që nuk kaluan kufirin. Pra, Zotit Tavo, kur i duhet PS-s është armiku i partisë, kur nuk i duhet të trajtoj tillë, është ajo figura lartë që e ndëron dhe e përfarson më smiri. Faktikisht, Partia Socialiste vjen me disa avantaje në këto zgjedhje, duke patur parasysh dhe historikun e kryebashkiakëve para ardhës. Përveç saj, Partia Socialiste ka dizavantajin e madhë sepse ka ngarkesën e tre mandateve qeverise qëndrore, ku nuk e di domë qëfar do i kërkoj shqiptarve, qytetarve, qofshin këto dhe minoritarve, se qëfar është në gjëndje të bëj Partia Socialiste ndryshe nga sa ka bërë këto 12 vite qeverisje, jo vetëm qëndrore, po pothuaj se dhe lokale, se ka padur dhe pjesën dërmuse të bashkive. Kjo, si duket, shpjegon dhe atë nëzitimin që u shfaq brënda 2 orëve një korespondencë shkresore me 3 institucioneve. Ne që merëmi me shkresa, kush merët me shkresa e din që koha e konceptimit, hartimit, protokollimit, dërgimit me shërbim postar, qoftë dhe me korrier, fizikisht në këmbë, donë ka një hapsirë të pak një dhe në 2 ditë, ndërkohë që shkresat bën gjirë me 3 institucionet, KQZ, Kryeministri dhe Presidencë brenda 2 orëve. Pra, është një shkelje hapur procedurale, duke i mohuar të drejtën palëve dhe që të ushtrojnë të drejtën ankimit nda i vendimit të komisionerit. Po, për shumë të shikon, në bisedat dhe në intervjisat që unë kam zhvilluar me juristë ndryshëm, është thënë shpesh herë se për Fredi Belerin këj vendim duhet ishte marrë që kur u shpalli eurodeputet. Do shta dhe kjo e qëndron. Atëherë, këtu jemi para një absurdi, sepse Zoti Beleri nuk u lejua të bëj betimin, dhe praktikisht Zoti Beleri nuk kërse mori një mandat. Dhe sot, apo javës që shkoj, kemi paraqitje në Zotit Beleri për të bërë konstatimin në barimit të parakoshës të mandatë. Bjem dhe akor që situata në bashkinë e Himarës ka vite tani më që është në një ngërç të vërtet. Që nuk e ka marrë, pa diskutim në ngërçë. Po, absurditeti... Jo, mandatin e ka marrë, po nuk e ka ushtruar detyrën, sepse KQZ-ja ja shpërndau, ja njohu prasin. Nuk bëri betimin, Zotit Beleri. Po përveç kësaj, pra, shpërndarjen e mandatit KQZ-ja par prak që ti të si zgjedhur të vazhdosh ushtrimin e detyrës. Në rrasë konkret nuk është se ka ndodhur. Dhe në rrasë konkret dalë të ajo që tha Rovena, që do duaj t'i hiqë, ose më sakt të konstatojnë barimi parakoshëm i mandatit, që brënda 6 muajve nga momentis, sepse në moment që nuk paracitesh në detyrë, kryetari bashkisë, këshilli bashkiak konstaton këtë fakt dhe i drejtohet kryeministrit. Pra, kjo procedurë nuk ndodhi. Dhe unë kam thënë me ko, që presioni i shtetit grek ka qenë pikërisht për këtë. Mos të aktivizëm, mos të gaboj është nejnje o 73 o 76 i ligjit për veqeverisën vendore, ku këshilli bashkiak aktivizohet dhe konstaton mbarimin e mandatit të krye bashkiakut. Pra, në moment që nuk paracitet për 6 muaj, dhe presioni i shtetit grek kjo ka qenë që lëret bëjë drejtsinë, ose në mos nga bëjmë të vjej në lëvizje edhe nga prefekti i qarkut, apo jo? Jo, këshili vetë, këshili bashkjak vetë. Vetëm këshili bashkjak. Dhe duke qënë se Partia Socialiste ka pretenduar që ka shumicën, vetë Partia Socialiste nuk e vuri këtë mekanizm zhblokues në lëvizje. Dhe dalim sot, që e nëziton, u caktua data 4 gusht, piku i periudës së pushimeve, ku nuk e di ato prëna restorantesh apo biznesesh, shërbimesh, a do kenë mundësi dhe kohë të shkëputën dhe të shkojnë të votojnë, apo të gjenë komisioner dhe të ndjekin procesin e votimit, sepse në Himarë, në 4 gusht, ne dim se është Himarë është ka dyndje turistësh. Të shkoj pak me Kiki në fakt për të marrë një koment qoftë për procesin që është ndjekur, për procedurën edhe për të gjithë të kontestimin që kanë aktorët opozitarë, Kiki, a kanë të drejtë në gjithë atë që kanë ndodhur deri tek data e zgjedhjeve?
Procedurën s'di të them ta gjykoj se nuk e njoh, por nisur nga ecuria apo kronologjia e gjithë ngjarjeve, padyshim që ka diçka që të çon deduksionin që skenarit e kanë i shkruar, domethënë Veleri nuk u la të betohej si kryetar bashkie, pasi do duhej të futej vendimarrja pasaj për heqjen e mandatit nga me propozimin e këshillit bashkiak e kështu me radhë. Por ai thjesht as u betua se mori atë mandat dhe në fund ishte Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që kreu procedurën duke deklaruar mos dorëzimin e mandatit. Pastaj zhvillimi apo mbajtja e zgjedhjeve në 4 gusht, padyshim që gushti nuk është as pak një muaj i mirë për të bërë zgjedhje në shumë drejtime, jo më kot zgjedhjet bëhen në pranverë në Europë dhe në vjesht në Shtetet e Bashkuara, ku qytetarët janë më të ngeshëm. Okej, po të pyes drejt për drejt, po nxiton Partia Socialiste për të patur zgjedhjen Himar? Tani, me nxitim pa nxitim, Himara do dilje këtu, ka nevojë për të patur drejtuesit e rinj të bashkisë. Himara është kryeqendra e turizmit në jug të vendit bashkë me Sarandën dhe raportimet mediatike, por edhe opinionet e qytetarëve flasin për një qytet i cili është apo gëlon mes pluhurit e pasojë e rrugëve përmes të cilave janë hapur kanale dhe janë lënë pa mbyllur, duke prodhuar trafik në këtë kohë kur qyteti mbushet me turistë. Çështja e menaxhimit të mbetjeve, pastrimi i qytetit e kështu me radhë. Pra qyteti ka nevojë të qeveriset. Kjo nuk ka pikën e dyshimit që zgjedhjet jo në 4 korrik, po në 4 gusht, po duhet ishin mbajtur shumë më herët për t'i dhënë qeverisjen lokale qytetit, pasi ne dimë që pas zotit pas arrestimit të zotit Goro u komandua një nga nën kryetarët, të cilët dorëheqen, pasaj një tjetër e kështu me radhë, derisa qyteti ka mbetur të qeveriset nga strukturat lokale vetëvepruese tashmë. Që në këtë drejtim çdo ditë që shkon është humbje kohe për të drejtuar një qytet në pikun e sezonit turistik. Por ajo që dihet tashmë është që në mes të sezonit a do mund të ketë nge kusht të ndjek fushat elektorale për faktin se fushata për Himarën do tjetë një fushat tejet e ngarkuar, jo thjeshtë me nuanca politike, pasi zgjedhjet vendore, sa do që janë vendore dhe duhet flitet për rrugë, kanale, kopshte e qerde, janë të thellësisht politike, por Himara pas historisë dhe konfliktit me Fredi Belerin, bëhet edhe më e ngarkuar dhe jo vetëm me ngarkesa politike të brendshme, por edhe me ngarkesa politiko-nacionaliste edhe me fqinjin tanë grek. Kështu që do të duhej në rastin më të mirë të ishte një tjetër kohë kur e gjithë historia të politike të kishte dhe vëmendjen e qytetarëve, por besoj që pak kush do e ketë ngen një fushatë në datën 4 gusht. Okej, pra e kuptova në përreshta në një mënyrë kikia që nuk pret një fushatë shumë të qetë edhe ndoshta proces zgjedhor shumë të qetë? Është tjetër gjë i qetë dhe tjetër gjë një proces që të marë angazhimin e qytetarëve. Dy kandidatët që në zgjedhjet që nxori fitues Belerin u ndan për një grusht votash, që do të thotë që lufta apo betejë është shumë, rezultati është shumë i ngushtë dhe do të jetë një sfidë kjo për Himarën, një sfidë për Partinë Socialiste e cila pretendon të rimarrë me opozitën që e akuzon sepse ngriti gjithë skenarin Beleri, fabrikoi provat duke manipuluar vendngjarjet me policinë kriminale dhe me prokurorinë vetëm për ta mbajtur Himarën për shkak të historisë së pronave etj. Dhe për këtë arsye, zgjedhjet aty meritonin një tjetër vëmendje qytetare, jo vëmendjen politike dhe mediatike, pasi atë do ta kenë, por një vëmendje qytetare. Dhe kur them vëmendje qytetare, njerëzit do duhet të ishin më të ngeshëm se sa të mendosh një pronar një hoteli apo një shtëpi që e ka të mbushur plot me klientë,
dhe sa do jetë ngeshëm të përgjigjet ftesës së një prej kandidatëve të thotë, hajde mblidhemi ke lokali të diskutojmë dhe të dëgjojmë platformën e kandidatit. E kuptova. Mirë. Dua që ndalemi tani tek opozita, tek fakti që ende nuk kemi zyrtarizim të kandidatit, e tham që në nisje të kësaj puntate, megjithatë është djali i Fredi Belerit që përflitet. Këto zgjidhje nuk e di sa të rëndësishme do jenë, patjetër do marr komentet e të ftuarve edhe në kuadër të faktit se mund të jenë zgjidhjet e para që opozita shkon e qartë në ndarjen e saj logu. Kemi një parti demokratike me vul, sa kaq nga ana tjetër një ish parti që ka patur vulën që dua të të pyes drejt për drejt, do ketë kandidat Lulzim Basha të paktën më 14 maj, kur shkoj me kandidat në disa bashki në vend, tha që kjo është era e fundit, në zgjidhjet e ardhshme do të jemi gjithmonë me formacion të plot, apo kanë ndryshuar kushtet ligjore, politike? Pa diskutim, ajo deklarat do kishte vlerë në qovë se do ishim në kushtet kur... Me vullë. Partia Demokratike, po, do ishte në drejtimin e Lulzim Bashës dhe do gëzonte të gjithë infrastrukturën zgjedhore, ligjore, që ja jep... Jeni të pa përgatitur, kodi, pra. Kodi zgjedhor. Pa diskutim, nuk është çështje pa përgatitur, por Partia Demokratike është në një moment, ose më sakt, ishë Partia Demokratike, Demokratët e Euroatlantik, që është etiketimi i këti grupimi, janë në një proces sa ligjor, as dhe politik momental. Pra që ka të bëjmë me kontekstin e momentit. Nuk është në gjendje dhe në me aq informacion sa kam, nuk është se do të nxjerrë një kandidaturë dhe do jetë në frontin opozitar përballë kandidaturës. Çfarë do thotë në frontin opozitar? Po ato mbështetës që ka në bashkinë e Imarës do i bëjë thirrje që të votojnë të votojnë kandidatin që do ketë Partia Demokratike e Sali Berishës. Kandidatin e opozitës. Mos ta fokusojmë tek emri. Jo, e bëra për ta sqaruar në fakt, se kur themi Parti Demokratike po sot janë ndryshu emërtimet. Ne praktikisht dhe në 14 maj aty ku nuk kishim kandidat për kryetar bashkie, thirrja është bërë dhe votuesit janë orientuar që të votojnë kandidatet për të kampit opozitar. Prandaj dhe ato qarje televizive që bënte ishë rithemelimi që nuk kemi patur komisioner, s'kemi patur, janë të pavërteta, sepse në shumicën e bashkive kanë pas hapsirat e mundshme që të shfrytëzojnë të gjithë infrastrukturën zgjedhore me komisioner, me vëzhgues, me gjithçka që i përket i komisionit. Keni informacion sa i takon emrit që lakohet deri më tani në media për djalin e Fredi Belerit që mund të jetë kandidat i zyrtar? Nuk është se kam informacion, por emri që është përfolur, tani për hir të vërtetës nuk ka një emër tjetër, ajo Himar përveç familjes Beleri, pra më duket të ngushtosh rrezën e kërkimit të personave vetëm brenda një familje, më duket pak e çuditshme, por çfarë është më rëndësishme është që përballë Partisë Socialiste opozitës do i duhet një kandidaturë e cila gëzon integritet moral, nuk ka lidhje me bandat, nuk është i përfolur për korrupsion dhe që vjen që përfaqëson dhe zonën aty, se bëhet fjalë për zgjedhje vendore dhe zgjedhje kryetari bashkisë që do zgjidhet nesër, do ketë bëjt direkt me përditshmërinë e atyre qytetarëve, ndryshe nga deputeti që bën përfaqësimin në parlament dhe pjesë të dërmuese që jetojnë në Tiranë. Kryetari bashkisë do jetë aty dhe është shumë e rëndësishme të jetë një ndër to, por që të gëzojë dhe integritet së përballë kësaj majorance kaq korruptuar me gjithë këto skandale, që opozita të bëjë diferencën, do i duhet një njerëz jo të zgjedhin të korruptuarit më të vogël, më të pak në shumën që është korruptuar, por të jetë një alternativë që realisht bën diferencën me atë të pushtetit. Rezila, sa e ngjasa që ti je djali i Fredi Belerit kandidati, edhe si ka qarkulluar ky informacion fakt që në nisje?
Nuk di të them sa janë gjasat, sepse Partia Demokratike po BDN-ja janë ende të paqartë, të paktën për sa janë folur, për sa kanë deklaruar publikisht. Informacionet kanë qarkulluar fillimisht pas një deklarate të Petro Beleri, djalit Fredi Belerit, se do mund ta konsideronte kandidimin. Pra, edhe në një formë le të themi hakmarrje politike për atë se çfarë i bën babait të tij, sepse ata e kanë konsideruar si një hakmarrje politike, si një proces politik të iniciuar nga kryeministri Edi Rama. Këtu do duhet të ketë patjetër mbështetjen e Partisë Demokratike, të zotit Berisha, të Vangjel Dules, kreu të PBDN-s, por asnjëri prej tyre në fakt nuk kanë dhënë sinjale të qarta nëse do rikandidojnë sërish një Beler për të prodhuar një situatë të ngjashme me atë që lam pas, ndoshta jo të ngjashme nga ana ligjore, sepse të paktën me sa dim, po të paktën në perceptim politik, nuk ka asnjë nuk rëndon asnjë akuzë, qoftë për e nuk e di nëse më faqe ndërpres ka dhe profil politik. Nuk e di asun. Në djenin time, djali i zotit Beleri nuk flet as shqip. Një prej kolegeve tona kishte komunikuar me djalin e zotit Beleri dhe ai mund të fliste vetëm në anglisht dhe greqisht. Pra, edhe ky është një paradoks i madh të vësh në drejtim të qytetarëve të Himarës, një kryetar që nuk di të flasë në gjuhën e tyre. Dhe ky është një paradoks i madh për mendimin tim, që ndoshta edhe nuk kupton mendsinë, kulturën e atyre qytetarëve që do drejtojë të qeverisjes që do të ketë për një mandat 4 vjeçar në rast se do të jetë ai kandidati dhe po supozojmë në rast se edhe se do ta fitojë. Pra opozita do duhet të jetë shumë e kujdesshme me zgjedhjet që bën për mos të ripërsëritur një skenar të tillë dhe unë nuk e di në fakt sa do ta dëmtonte sërish një apo sa do ta thellonte të krisjen dhe përçarjen mes dy vendeve, Shqipërisë dhe Greqisë, rikandidimi i djalit të Fredi Belerit, një Beleri Junior sërish në këtë zgjedhje. Kikea, për ju, si do të ishte ky emër, edhe duke sigur opozita analoj gjithmonë në këto spekulimet mediatike, konfuzionin, diskutimet e hapura për emrin edhe i lë surprizat për në fund. Për jetë vërtetës, kësi emër është artikuluar fillimisht nga një prej drejtuesve të Partisë Bashkimit për Drejtat e Njeriut. Nuk është konfirmuar askund nga asnjë burim tjetër zyrtar. Kështu që thjesht jemi në fazën e spekulimit me emrin, ndërkohë që s'ka një emër tjetër. Por nëse mbetet ky deri në fund, pra konfirmohet apo zyrtarizohet ky emër që është hedhur, pasi nëse konfirmohet pra deri në fund ky person, besoj që do të jetë një fushatë zgjedhore apo një kandidaturë në një farë mënyrë apo deri diku e pa precedent, pasi opozita mund të tentojë të vjel politikisht atë që ka prodhuar dhe ka krijuar deri tani çështja Beleri, me shpresën se kjo mund të kthehet në votë dhe tashmë këtë votë mund ta përmbledh djali i tij, por së çudi që të shndrohet në bumerang. Që do të thotë në fund që do të thotë qytetarët do duan të votojnë një njeri për ta patur kryetar bashkie, dhe nuk të duan që për hir të historisë që psoi Fredi Beleri të më këmbin të birin tashmë në krye të bashkisë pa një background administrativ, pa një background politik, pa lidhje të drejtë për drejta me qytetin, me qytetarët, me shatrat, me problemin. Tani e dëgjova për herë të parë historinë dhe nëse është kështu është edhe më keq akoma. Kështu që nëse do jenë këto handikape, besoj që do të jenë instrumenta që do të përdoren maksimalisht mirë nga kundërshtarët politik për të patur një fitore sa më të pastër. U mendoj që si kandidatura zotit Beleri më herët, edhe tani ajo e djalit të tij, sërish nëse shkohet me të kandidaturë, nuk ishin të gjeturat, ndaj të njëti mendime zotin Loko që ajo Himar ka njerës të mirë, nuk ka rëndësi nëse janë me komësi greke, egyptiane, siriane, çfar do që tjetë, nëse janë njerës që jetojnë, punojnë, njojnë qytetin, njojnë problemet e qytetit, mund dhe duhet të ishin ofruar për të kandiduar si drejtues të qytetit,
dhe të mos mbete historia penge një njëri që ka aktushëm dhe të dëshirushëm për një politikan dhe aqë më shumë për një qeveritar të rëndësishëm në lokal si që është kryetari i një bashkije. Kështu që janë për para sfidës që në opozita besoj duhet me ndohet mirë se qëfar apo kë njëri dhe të zgjedhë për balë Tavës, pavarësisht se Tavë është pra një politikan që ka patur ato drithijet me, në marrëdhënie me socialistët, herë armiqe, herë miqë, gjithsesi është për mua zgjedhja më dinake, nëse do ta quajmë të tillë, që socialistët kanë bërë për ta hedhur në ringun e Himarës dhe nuk është një kandidaturë që mundet lehtë në atë zonë. Okej, okay, domethënë qëruar diçka se ndoshta edhe mund të duket abuzive për publikun. Pra kur them nuk di shqip, ai ndoshta mund të ketë një nivel të gjuhës shqipe, bazike për një komunikim shumë bazik me familjarët e tij. Por një prej kolegeve tona, e cila ishte dashur për të konfirmuar ndoshta edhe kandidaturën e tij, e kishte marrë në telefon për të fol, për të komunikuar dhe kishte preferuar të fliste në anglisht ose greqisht sepse nuk e fliste edhe aq mirë shqipen sa për t'u përgjigjur ndoshta gjitha pyetjeve dhe interesit. Po, edhe një niveli shqipeje që është shumë bazik për një kryetar bashkie që do të qeverisë dhe do të drejtoj bashkinë. E kuptova, mirë. Unë tani duaj edhe fushatën, ëh, se do duhet ndoshta që të dalë në fushatë. Edhe të ketë komunikime, po. Të ketë komunikime drejt për drejta me qytetarët. Tani unë dua të kuptoj sa të rëndësishme janë këto zgjedhje, në kuadër të faktit që opozita shkon me një vul. Edhe patjetër është e vështirë që të bëjmë parashikime duke mos patur kandidatin përballë zyrtarizuar të Partisë Demokratike, po sigurisht mund të kuptojmë edhe të bëjmë një analizë të gjithë asaj që ka ndodhur edhe me kryebashkiakun e majt, edhe kanë parasysh Jorg Gogorën që është në burg. Domethënë, me çfarë kredite shkon opozita dhe me çfarë kredite shkon Partia Socialiste në këtë zgjedhje dhe sa të rëndësishme janë ato për të lexuar rezultatin që mund të kenë në kuadër të zgjedhjeve të ardhshme. Gjo, në zgjedhjet e 14 majit, pra në përballjen që nuk u bë mundur finalizimi, diferenca mes dy kandidatëve ishte shumë e vogël, deri në themelimin 19 votash. Po. Pra në atë kontekst kur opozita ishte e përqarë, që bënin thirrje palët që votoni këtë mos votoni atë, pra kishte një kaos si brenda radhëve të vetë opozitës, po ashtu dhe kjo transmetohet edhe te qytetarët, pra nuk është se kishte një orientim të saktë që kush duhet votuar dhe çfarë qëndrimi duhet mbajtur. Ishte kjo diferencë kaq e ngushtë. Duke patur parasysh dhe historikun e se si u drejtua kjo bashki me Jorg Gogorën, me dërheqjen e kryetarës së përkohshme që u zgjodh nga Këshilli Bashkiak, me skandalet që lidhen dhe me çështjen e bashortit të ish-ministres Gjaçka, Partia Socialiste futet me shumë dizavantazhe në këto zgjedhje. Pa diskutim që avantazhi i parë dhe i vetëm i kampit opozitar është që për momentin nuk është se është ai konflikt, armët sigur janë ulur. Retorika konfliktuale nuk është ajo e 14 majit. Kemi një ish parti demokratike pothuajse të ndarë në dy pjesë ku njëra pret procesin zgjedhor, procesin gjyqësor në gjykatën e lartë dhe një grupim i caktuar nxiton të krijojë një parti imagjinare. Në tilla kushte demokratët opozitarët do jenë para një fakti të imponuar që duhet përkrahur një kandidat i përbashkët opozitar si e vetmja mënyrë për t'i dhënë një farë frymarrje duke nisur nga bashkia i marrë dhe duke e shtrirë atë pastaj në okay, pra ti thua që shkon opozita në avantazh në këtë zgjedhje. Për ty Kikia? Patyshim që kur thash pak më parë që zgjedhjet duhet të ishin vendore, por janë as pak vendore dhe janë thellësisht politike, në aspektin politik, opozita është gjithmonë në avantazh, sepse majoranca qeverisëse
veçanërisht kjo me tre mandate shkon e gërryer nga historitë për të provuara dhe të paprovuara korruptive, dhe të gjitha këto padyshim që interferojnë në votën e qytetarëve, pavarësisht se ata nuk do të votojnë për parlamentin, por gjithsesi vota për zgjedhjet vendore asnjëherë nuk është zhveshur nga politika e madhe. Kështu që në këtë drejtim majoranca është e disfavorizuar, por duhet kuptojmë që socialistët kanë filluar fushatën më herët kur ende opozita nuk e ka ndarë se kush do të jetë kandidati. Kujtojmë këtu zotin Rama që disa ditë më parë u shfaq duke ndarë tapi shtëpish apo pronash në Himar, duke demonstruar vullnetin e tij dhe të qeverisë për t'ju kundërvënë asaj tezës famshme që socialistët e duan bashkinë e Himarës, sepse duan të vjedhin tokat himariotëve, duan të vjedhin shtëpite, duan të vjedhin livadat e lëndinat e detin e bregdetin e kështu me radhë. Pra, në përpjekje për t'ju kundërvënë këtyre tezave, socialistët filluan fushatën dhe besoj që s'kan qëndruar në heshtje edhe duke mos bërë fushatë publike. Gati 3 javë është koha në dispozicion, është shumë pak, por me gjitha të për 3 javë i bën zgjedhjet e përgjithshme Britania e Madhe, për 3 javë i bën zgjedhjet Franca, edhe... Shtu që nuk është në kufit të pamundërës. Në fund... Ma dhe Franca me 2 rande. Po, edhe me 2 rande, Bilis. Mbledhjet dhe kabinetin qeveritar dhe gjitha këto me radhë. Ndoshta ka ardhur momenti që të marrim shumë, unë jam në fund fare, po dua të përcjell për televizionistët në këto momente dhe një zhvillim të fundit. Beleri ka kërkuar të pezullohet dekreti Begajt për shpalljen e zgjedhjeve në Himar dhe do kërkoj nga 1 minutë koment nga Logu edhe nga Raziela për këtë çështje, thjesht për ta përcjell për televizionistët. Procedurë Logu? Po, pa diskutim, e përmenda që në fillim. A i do vjojë me të gjithë procedurë? Del komisioneri qëndrori zgjedhjeve, shtetrori zgjedhjeve, ankimon në kas, më pas në kolegjë zgjedhor. Kështu që ky nxitim kam përshtypjen që do e rënoj këtë proces dhe si duket Himara që ka shkruar që mos të ketë një kryetar bashkie. Nuk di të them se si janë procedurat dhe sa e lishme kjo kërkes në fakte, zotit Beleri, sa qëndron ligjërisht në kuptimin e parashikimeve ligjore, a ka një parashikim të tillë që zotit Beleri të mund kërkoj pezullimin e dekretit për të vazhduar më pas edhe me procedurat e ankimimit, sepse ata këtë gjë kanë kërkuar që në fillim, pavarësisht se ndoshta mund të adin që është një betejë e humbur për shkak të vendimit formës prerë që zotit Beleri ka marrë nga gjukata, por gjithsesi ata duan të shkojnë në fund edhe procesit të ankimimit. Ky ankimim nuk ka të bëj me mandatin e ti. Jo, më jo, shpalljen e zgjedhjeve. Shpalljen e zgjedhjeve. Pra, betejën për mandatin është i vetëdijshëm që e humbi Beleri. Tani, po mbron në tërësi ligjshmërinë e këtij procesi. Po që kam përshtypjen që këto procedura nuk duhet t'i ndjek vetë zoti Beleri, sepse do japi edhe atë ngarkesën... Konotacion politik. Jo, ngarkesën e procesit ti penal. Po. Që duhet dalë partia dhe të majë qëndrime, konkretisht për bëtë njëja. Vetë zoti Beleri dhe japja në ngarkesën penale të çështjes ti dhe do e zbe nga jo liqëmëria apo kushtetutshmëria e zgjedhjeve të katër gushtit. E kuptova, faleminderit shumë. Faleminderit Logu, faleminderit Razila, faleminderit Kikia, si gjithmonë kënaqësi. Ndërruar të një shikues, përballja e përfundon këtu, ju falenderoj dhe juve për vëmendjen. Mirupafshim.